thot pejgamberi Muhammed a.s. kush betohet në një gjë tjetër, në një zot tjetër, apo në një objekt shenjë që pretendon, le ta di se i ka bërë zotit ortak. Kuptohet, nuk është si ortakria e madhe, shirku i madh që të nxjerr fare nga Islami, po është nga i vogël po gjinof. Njeriu, nga që e don Zotin shumë, për besimtarin dhe besimtaren flas, betohet në emrin e të madhit Zot, dhe kur betohet drejt, jo rreshëm. E thot për shembull pasha të madhin Zot, për hir të madhit Zot. Dhe betohet ke Zoti i gjithësisë. Qofse thu pasha malin, ke gabu shumë. Pasha malin e shenjtë, ke gabu shumë. Pasha kafshën e shenjtë, mbaroj më kjo punë. Pasha pemën e shenjtë, nuk është, sepse thami i shenjti dhe i vetmi është i madhi i Zot, i qofshim atij fal. Kështu që nuk lejohet betimi në askënd tjetër përveç në emrin e të madhit Zot, sepse ai është Zoti i vërtetë dhe gjithë betimet që bëhen zotra të rreshëm janë mëkat i madh, apo ato që janë shirku madh, ose ato të nxjerrin fare nga Islami dhe hyn ka ajeti që ai nuk e fal atë vepër dhe pastaj dënimi i tij do të jetë i madh. Zoti, vëllezër motra nderuara, që ta mbyllim, Zoti i gjithësisë është më mëshirues i mëshiruesve. Po ka disa gjëra që ai me drejtsinë e vet i dënon. Do thoni me drejt Zoti dënon, po mirë, edhe ne me drejt do pyesim që ligji a dënon? Ne jetojmë në Shqipëri apo në Kosovë, që jemi po flas brenda shqiptarëve. Pse njëri futet në burg? Sepse ligji është i drejtë dhe nëse e shkel do shkosh në burg. Po tani ligji dhe kushtetuta që e kanë bërë njerëzit të fut në burg. Po i madhi Zot nuk çon në burg nga xhenemit kur ke bërë krime dhe ke bërë vepra penale? Kaq e thjeshtë është. Nga veprat që ai hidhrohet dhe quhet vepër penale, po e them vepër penale që të kuptohet pra vepër e dënueshme, është që ta mohosh atë, ta neglizhosh atë, hasha lillah, ta shash madhin Zot, apo ta hidhrosh atë duke thonë që ka zotra të tjerë përveç atij. Apo ta hidhrosh atë që ta adhurosh sende të tjera, çdo lloji që i folëm, edhe thush që ka më shumë se sa i Zot atë që bëjshin edhe arabët në atë kohë ku erdhi Islami dhe i pastroi nga këto gjëra.